Restriction interdite, c'est comme réalisé, mais artiste, crios, de kinématographie, lettercis, pictures, musique, Taylor Swift, Ariana Grande, Rita Ora, etc. On est une joie tédue, attends et attends. Et bien, il y a un dalimi. On est une joie antiquité, une joie rap inactuelle, slam, hip-hop, pas réserve. Et bien, à la culture, si elle est réunie comme avant, on est. Le rap, on est avec courant dans les escapés. Et bien, il y a un ref, je suis avec Vietnam. Et bien, l'antiquité est une comme. Et bien, on est avec un pacement panoramique, un pacement et genre. Ni diapason, on est avec. Të më zgjeruar. Gjatë karierës tonë, dhe zoti Skënder, ke punuar edhe si gazetar. Po, kam punuar si gazetar. Sa ka qenë atraktive kjo pjesë? Po, shiqo, do më thonë, kam punuar në Radio Kontakt, një radion privat kështu, edhe në gazetat Belgjikës, kam mulu fushat artistike, gjenta, do më thonë, filmi. Bi 700 intervista i kitë realizuara nëse në qofë shakabim ma përmirëso? Po, 700 intervista i kam realizuar me artista, krius, de kinématographie, lettercis, pictures, musique, théâtre. Po cilat si pas te e, ndoshta, ka qenë maj veçanta që ty ende, ndoshta, e kinë memorien të ndë edhe kujton me shumë emocion, dashni, gjithka, edhe nostalgji, besa. Do me thonë, në tonë ato intervjisa si kombom, kujtohet si me Annie Girardon, një aktore e madhe, franceze, po tani ka vdek, në moshën 80 vjetë, ka qenë viktime Alzheimerit në pleçni, po ajo, për shemull, intervista asaj ka përfundu në mitësi private, me mu e me familjen. Ajo ka lujt i 130 filma e gjenta, e ka fillu 1959 me Luchino Viscontin, një nërgjenit e kinematografisë botënore, Rocco e se frerë, Rocco e vlazit e saj, me Alain Delonin, Renato Salvatorin e kjo, në tri rolet kryesore. Do me thonë me super aktor... 130 filma. Atere, jabona një intervjistë në 83-shin, ka kohë, gati, po, 20 vjetë, po. Edhe i pelqeja intervjisa të shumë, e më tha mua, mund më boj kopjët kësa intervjiste, po, jabona i kopje, po ja qova i kushtë, thash, dakord, nëse vjene pini kafe në familje të une. E ja prezentova nonën time, mistike, dervishe, cila ka themelua teqen e shahme të Shkodrës në Shkodër, e cilën mund të vizitojsh, ka emnin fasadën e teqes, sepse ka qenë me Zotin, me mesajet kosmike, qëllore, ajo ka qenë botën paralele. Po të ashtë i po vjena një Gjerardoja, të një nën e parë,